În Germanii, koalicioni qeverisës gjerman prezentoi një pakot fuqish me masa shletësuse prej 65 miliard eurosh për popullin gjerman, veçanti pensionistët dhe studentët. Kjo pako u vendos të jepet si pasoj e krizës energetike. Gjermania bie dakord për pakon e lehtësimit të inflacionit prej 65 miliard eurosh. Ne do t'ja dalim bankë dimër, ka thënë Scholz dhe shprehu bindjen se kjo pako do të jetë një ndihmë e madhe për qytetarët. Vendi ju ndodhet në një kohë të vështirë, por ne do t'a kalojmë këtë periudhë të vështirë së bashku si vend, tha Scholz në Berlin. Ai deklaroi po ashtu se qeveria gjermane i merr shumë seriozisht shqetësimet e qytetarëve, por edhe të sipërmarrjeve për shkak të rritjes masive të çmimeve. Ne nuk do t'a lëmë askënd vetëm, tha Scholz. Si masa konkrete, lehtësimi nga qeveria gjermane u dakordua se do të rritet numri personave që marrin ndihma sociale për banim nga 64.000 veta, aktualisht në rreth 2 milion persona. Pensionistët nga 1 dhjetori 2022 do të marrin një kontribut energjie prej 300 eurosh, ndërsa për studentët do të jepet një shumë prej 200 eurosh. Kurse ndihma sociale nga 1 janari 2023 do të riemërtohet në fond qytetar, duke quar atë në 500 euro. Kontributi mujor për fëmijë do të rritet në 18 euro nga 1 janari i vitit 2023. Është bërë ditur se kjo pako do të vazhdoj deri me 31 dhjetor 2022.